kushtet e opozitës për bugjetin mund të jenë të dëmshme. Nesër në ora 10 do të mbahet seanca plenare e Kuvendit të Kosovës në cilin do të shqyrtohet për herë të parë projekt ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për bugjetin e Kosovës për vitin 2017. Për ta kaluar këtë projekt ligj do të duhen shumica e votave të deputetëve. Por janë pikërisht deputetët e opozitës, të cilët nuk pajtohen me disa pika të këtij projekt ligji. Opozitarët kanë vënë kushte për votën e tyre, prandaj ekziston rreziku që ky projekt ligj të mos miratohet nesër në leximin e dytë, shkruan Gazeta e Re. Lidhja Demokratike e Kosovës rrejtjen kryesore e ka lidhur me heqjen e fondeve të premiumeve të sigurimeve shëndetësore. Sipas ekonomistit të Shkelzim Murtezi, vonesat dhe kushtet e mundshme të opozitës për rishikimin e buxhetit mund të jenë të kushtueshme, sidomos për komunat. Nuk kemi kohë për të humbur sepse autoriteteve kontaktuese do të thotë institucioneve publike sipas ligjit ju lejohet që të bëjnë pagesa vetëm deri më 15 nëntor të këtij viti. Pas kësaj date mund të ju lejohet të bëre pagesa vetëm me leje posaçme nga ministri i financave. Shumë pagesa do ngelin të pakryera si vjet në mungesë të kohës dhe buxhetit, nga si janë edhe disa procedura tjera pas aprovimit nga parlamenti, siç janë alokimi i mjeteve, zotimi i mjeteve, pastaj dërgimi i kërkesës tek drejtori i thesarit dhe ai pas aprovimit e dërgon tek ministri për nënshkrim, pastaj prap kalon në komunë ose tek autoriteti kontraktues e pastaj bëhet regjistrimi i pagesave në sisteme të tjera. Pra, me çdo ditë të humbur partit opozitar i shkaktojnë dëmë vet komunave që i qeveri si në ta, prandaj zakonisht kemi shumë zhurmë, por në fund e aprovojnë buxhetin. Nëse vënohet aprovimi i buxhetit, atëherë do të ngjelet i pashfrytzueshëm për si vjet në mungesë të kohës dhe procedurave të shumta pasuese, thot Murtezi për Gazeta e Re. E në anën tjetër, politologu Mentor Tahiri thotë se votimi i buxhetit në kuvend do të jetë test i parë serioz për qeverinë Haradinaj, sipas tij opozita është në pozicion në që të vë kushtet e saj, ndonëse në anën tjetër ajo nuk do të jetë e kënaqur sikur opinionit kosovar ti lë përshtypjen se qëllimshëm po bllokon ratimin e buxhetit për të dëshmuar se kjo qeveri nuk është stabile. Opozita do të përpiqet të arsytojë patjetër qëndrimet e saj, disa zhvillime të fundit në skenën politike të Kosovës e bëjnë të pasigurt faktin nëse kabineti aktual qeverisës vërtet ka mbrapa një shumicë parlamentare në kuvend. Disa qëndrime të fundit të deputetëve sigurt se në rastin e zotit Zafir Berisha apo edhe gati heshtja e plotë të deputetës Rugova mund të prishin planet të koalicionit PAN, si dhe të japin kabinetit të zotit Haradinaj statusin e qeverisë pakicë, se thot Tahiri, duke shtuar se shumë çka lidhur me votimin që pritet në kuvendin e Kosovës mund të ndërlidhet edhe me procesin elektoral i cili po vazhdon. Edhe njohësi i çështjeve politike në vend, Leon Duhanaj, thot se çdo vendim i madh i cili duhet të kalojë në kuvend është njëkohësisht një test apo sfidë për qeverinë. Ai vlerëson se opozita për ta përkrahur projekt buxhetin kërkon të inkorporojë objektivat e veta politike brenda tij. Sidomos për LDK-n do të jetë me rëndësi të insistojë që ky buxhet të mos dallojë shumë nga projeksioni të cilin kanë ofruar vet. Pjesa tjetër opozitës mund të bëhet pengesë duke mohuar bashkëpunimin dhe duke ndjekur rrugën e bllokadave. Megjithatë, besoj që sidomos tek çështja e buxhetit dhe temat të tjera që mund të quhen të rëndësishme veçantë, LDK do të tregohet bashkëpunuese dhe shtetformuese, shprehet Duhanaj. Kujtojmë se Kuvendi i Kosovës pas një debati ndërmjet opozitës dhe pozitës në dhjetor të vitit 2016 ka miratuar buxhetin e Kosovës për vitin 2017, i cili parashihej të arrijë shumën mbi 2 miliardë euro. Në atë kohë, koalicioni qeverisës PDK-LDK vlerësuan se ky është buxheti i zhvillimit dhe do të gjenerojë vende pune dhe mirëqenie për gjithë qytetarët e Kosovës. Mirpo në anën tjetër, deputetët opozitar vlerësuan se ky buxhet është jo zhvillimor dhe nuk do të zbusë papunësinë. Ish ministri i Financave Abdullah Hoti patë thënë se të hyrat e rregullta buxhetore të planifikuara për vitin 2017 arrin shifrën e 1 miliard e 725 milion euro.